10 aziende intensive, cioè comunque questo diritti di origine verso le terre, ma tu sua cuccia di scienza del futuro ci pare, da giusto se tu ti scelgo di dire, da te vedi mi ti scelgo di disegnare, andare in regola di accademista scienza da parte di Kosovo, da neri da dottore di parte scienza di Kosovo, ma che devi fumare per sé. Tu frassi, ma in minuti esti, tanderò il brindi, giusci, colendo, del mico, conto, dascio, ma che devi fumare per sé. Я є теджат, а про не шепу, то ще бінте кидали кунта. Thank you.
dacă pe nic, dacă pe nic, ca gen profesor în Universitetul de Priștină, terea tercul puștete antișitar sărlo comunist, e priaștoi ga procesim sinuor. Puștoi tisa her de tyre ne prodecanit, dacă decanit, facultetit juridic economic, ishte nën kryetare, kryetari Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, kryetari par i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës dhe kryetari Partisë Shqiptare Demokristiane të Kosovës. Lavdi Akademik Krasniqi, i ngrohtë dhe i lehtë qoftë i Kosovës. Faleminderit për juve, ushtrime gjithë familjes së vajzë. Inshallah Zoti e ka rahatuar profesorin. Keni nderuar se profesorin tonë të bajraktari im jeti, edhe me dhënien e flamurit që e ka mbuluar profesorin sot, është një dhuratë shumë e madhe për mua dhe familjen time. Uarshim për të mirë e vastatë të familjes juve. Faleminderit për kujdesin. Faleminderoj Sali Falten dhe Bajrush Marinen edhe gjithë janë angazhuar për këtë ceremoni, për këtë vorrim edhe për këtë organizim kaq të mirë edhe kaq për madh. Ju faleminderit gjithë, faleminderit për kujdesin e juve që keni pasur për provën. Ju washim gëzime. Washim gëzime. Zotë pakë. Sot e përcjellëm nderin e kombit shqiptar, një burr, një intelektual, një besnik i qeshës shqiptare,
një burë si ton jetën ja kushtoj qeshtës Kosovës dhe qeshtës Ardelt. Unë njëhem fatlumë se e kom njoftur, edhe e ndi vetën krenarë se kom marë pjesë në vorrimin e tina, në ceremoninë e fundit të profesor akademik Mark Krasniqi. Inshallah Zoti është me ta, Zoti e ka rahatuar. Ju faleminderit.